Përshëndetje nga unë Lule Mustafa. Këtë javë do të jam në rubrikën në karantinë te një kafe me Labin. Shpresoj që çdo pyetje që kam më bë, kam ju përgjigj. Si të zgjohesh në mëngjes? Çfarë bën? Mëngjes si zgjona, do më thonë, unë është e pamundshme më zgju pa i pi një tri kafe, për ndryshe nuk më i sëtë mi qilë. Pa kafe, s'ka shanca me kalu, me vazhdu ditën me fillu. Qëfar i ka thënë vetës kur të zuri karantina në Zvicër? Karantina në Zvicër, për mu konë ditë para të marë, mu ka dukë që kërë njëtë më nuk kam e mujtë më këthinë Kosovë. Qa që dhe më shme më konë se ideja, vetë ideja që ti nuk i ditë më kur kanë më hapë asë kofit, asë aeroportat, edhe u konë i mginja ma keqë që këmë pritu në herë njëtë. Po fatë jam i mirë që në këmë qëllu të motra dhe këmë kalu shumë mirë tra mui, më ka pritë mirë, këmë kalu te për mirë. Edhe pse, prapa e ideja e virusit edhe kofit që së hapëshin problem pak për mu në konë. Se si jam su najherë njëtë me konë qaqë gati jashtë Kosovës, se ti pjemë o qashtu që mërzit në menerë një javë me kalu për Kosovës, po, ndodhë. A ke qajtur në karantinë dhe pse? Ka posë rrëse që këmë qajtë, si të mësë, kur i këmë një kongët e gurbetit të manë që i ndjesha, edhe javë disha gurbeqarve atje si sa vujnë për venin e vetë për Kosovën. Ka pas baje gjerose që këmë qajtë. Telefonata më e shpesht që ke bërë në karantinë? Telefonata më shpesht e jemi au konë me prendë. Do më thonë, ka pas rose digon 50 ditë, u konë telefonata më shpesht që unë e këmë bërë me prendë. Sa ta në Kosovën, beta në Zvicër dhe telefonata më shpesht të këmë me ta. Mushtishti për ty? Mushtishti për mua është vani ma i mirë në botë, është vendlindja jem, edhe pse jam rritë në Prizren, po saherë që gjoj ko, kam qepë shumë e shumë e vizitu venin, e du fort e kam për zemër. Historia më qesharake, që ku të kujtohet të bënd prapë të qeshësh? Është pak gjatë, po është një histori që të më dhënë ka shumë vjetë. Jam konë me një shoqën temë në qytetë, kem dalë në mëramje dhe kem pasë më këthyte të shkurta, të motra, po ajo banajke ofër shpis shkurtës, ishke edhe një shpi tjetër këshit shkurtës. Edhe në atë moment del një qenë, edhe në prejtutës, së që din kërejt që e kam fobit ma dhe qenin. Edhe prej tutës jëm hi, e këshin pas një par perde, qëkurt, edhe ma ati din, onë e jëm hi mës perdes, ma ati din që nukum shet qeni, pëse s'pesha onë, nukum shet qeni mu. Edhe bëj e lëqoj telefoni, bëj me drit, ka ajo motra, ajo në atë moment se ka dit as kush është, i tirë qata kushit ku jam shifoni, i tirë dhe t'dilni se hojnë atë ju ka një në bërë. Edhe goj historia që kur së harëj edhe sa her t'a kujtoj ata të rast, më lunë. Qëfar të bënë kjo që je? Unë mendoj që thjeshtësia jeme, që jom me kom shumë për tokë, kjo mendoj që më bandë sot kjo që jam. A ka ndonë ndo njëherë mos me të thirë motrat kur janë bërë së bashku në shtëpi, dhe cili ka qenë reagimi jëtë? Mas pari nuk ka shumë të heqë mësë me të thirë motrat, po problemi është që unë jam shumë e lepë me fëmijët e motrave. Edhe najherë me bova ki që motrat mësë me më thirë, pa tjetër e marvesh për tyne që veç janë lehë. Që nuk ka shumë të asë njëherë. Muzika që e këndoni gjithmonë kërë bëjni së bashku. Këndona pak? Ka shumë këngë që kënojnë bashkëri me motrat, po përnojnë është një strofë të motra. Mos më thuaj mi dita, mos më thuaj si je, mos më thuaj mi dita.
sa mos më thuja i si je, por a dit që kur të vdes e ja hudh ma mi grush dhe. Sakripica jote më e madhe që ke bërë deri më tani? Çdo njeri për me arrit diçka që don, normal që ka sakrifice të mëdha. Po e mira kësaj te unë u konë që e kom pas pak më atletë, si kom pas krat të fortë dhe motrat, edhe jam pranu shumë letë të publiku dhe falë juve, nuk kom pas nevoj shumë për sakrifice deri sot këtu ku jam. A vazhdon të jesh akoma më e lëdhatumja e motrave? Sigurisht që po, çdo herë. A ke menduar ndonjëherë të bëje ndonjë këngë pop rock? Fillim e ku mendu për me bo, për me hinë qatë zhondrët muzikës, po për diri sa ku më fillu me popullore, më ka i cëmirë kështu edhe ma nuk e ku mendu, me ndru. Na të regoj historinë se qëfar të ka ndodhur kur ke dasht për të blerë një motor? Para shumë vite kjo ka ndodhë, krejtë e dinë që në motorat i këmë dasht shumë dhe edhe i këmë vëzit. Këmë pas një rrasë që këmë dalë për më marë një motor edhe nuk këmë ka të regu heqë që frejna nuk ka. E këmë marë e këmë provu edhe këmë pas një farë aksidenti shumë të vogël me motor edhe prea se i dite u këmë të më thonë fundi jam i motorit që ma i këmë lanë motorin edhe nuk e preki kur. Edhe normal që edhe familja u shqeseke shumë. Kështu që kjo ko historia. Për çka bëhet lulja me nerva më së shumti? Më së shumti me nerva bona me pridikon shumë. Bona nervoz se do mos gënjeshtrën e kam pikë dopt. Traktin. Ka dhe shumë sene që s'pëm kujtohen, po fillimi o që kjo që mu onë e bona nervoz shumë. Pritja, nuk më i me duru heqë pritjën, kur qysh. Gënjeshtra më e madhe që i këpër motrave të njëherë? Gënjeshtra, nuk i di, me qujt gënjeshtër, po me nguci kam marak fort motrat. Moj ma një herë, kom pastir Sahidë në telefon, edhe më nëjësha me full ma shumë si jona Shqipëris, edhe e di që Sahidja zakonisht është shumë i kapë mirë këtu sanët, po që atë dete hangër prej meje, e di që e kom thirë një herë në telefon edhe u bona kështë jam gazetare. E unë Sahidën e thira në telefon edhe pi thëmë që po me na vini për një intervist edhe bisedoj kime mu të më thëmë pa tjetër po nëse ka mundësi dhe bisedoj me Safetën se nuk e di bashkë datë sakta, a jemë të lirë dhe shë nuk ka problem, ju thirëm prapë ma. Dhe me thëmë ka vazhdu qështu një gjysore me Sahidën që ka full me mu e nuk e di këtë që jam unë. Kjo ku gënjishtë rrata është ta ma modhe që ku mund. Urin apo fal? Unë fali shumë. Ndështa menaj në herë që edhe gjona që nuk dhëtë më fali. Më urejt nuk dihesh me urejt. Nuk uri. Madhështia e një personi është? Unë mendoj që është thjeshtësia një njerit, respekti, me ditë me dasht, që kjo mendoj që është sidomos thjeshtësia e njerit, mendoj që është shumë madhështore për çdo njerit. Cilës motër i të regon gjithmonë sekrete dhe pse? Shkurtës. Se shkurtja është 3 vjetë ma madhë së unë, edhe jena pak me moshë apër, edhe na bjenë ma shumë e nejtë bashkë, kështë shkurtës. A një lule apo thejër? Lule jam për njerës që unë vlerësojnë edhe e din qëfar njeri jam edhe për njerës që më dojnë. Thejër jam për ata që më dojnë. Qka kishe pas dëshirë të fshijë nga Instagrami? Nuk e di, nuk kam dishka që mëj me fshi, po jam një tip interesant se ka mësi në herë postoj shumë rallë, po kërë postoj, ka mësi mas dy vite që atë pate që këm postu e fshi prapë, do me thoni lipi shmonit,
Po nuk kam diçka shumë kështu për me fshi. Fobia jote më e madhe që ke? Fobia jam më e madhe e din krejt çani. Fobi më të madhe se çani nuk kam. Me cilën prej artistëve ke dëshirë me bo ndonjë bashkëpunim dhe pse? Nuk e komenua asë njëherë qëto, po e kësha bo një bashkëpunim me Sabri Fejzullahun, se jam rrit me kongët e tina edhe e adhuroj shumë tipër. E adhuroj tipër. Dhe më thonë ato e kësha bo një duet se mo jena rrit krejt, jo veçun po janë rrit krejt me balada tina dhe mu më përshin shumë. Nëse një ditë do të largohesh nga muzika, pesë fjalë të cilat do i kishe thënë? Unë po t'i tham qëto pesë fjalë me të parën, dhe më dhënë mësëm le, në ashtë janë bu pesë, se muzike nuk e lo kur, vetëm nëse ajo në herëm le më. Për çka kishe parë të që të rikëtheje kohën e fëmiris? Kohën e fëmiris kisha posë qef me rikëthy, unë e kumë përjetuet me jetu një fëmiri shumë të lumëtur, me një familje shumë të madhe, edhe kisha pas qef ma shta me rikëthy se kër i fëmi s'ki stres, nuk i gajle, nuk i ki këtë jetën dinamike që i kemë nësët, ma shta një farë pauzë dhe vidit një adhonë si fëmi. Për ndryshe, kum kalu e kum pas jetën shumë të lumëtur si fëmi, i shkarë mirë, më këtë edhe njëherë më bo, po s'kem qa bujtë. Pasi që jemi të një kafe me Labin, qëfar ju thut gjithë atyre që na shikoj? Qa falendru ty, Lab, e i falendroj gjithë njerëzit, gjithë shqiptartë kudo që janë, që më kanë përkra. Ju uroj gjithë dhe shëndet, me i respektu njerëzit sa ma shumë, me jopë dashni sa ma shumë, se vesh një jetë i kina.